إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Vetë ndëruar sonte kemi ndenë që në mesin tonë tjetë Hoxha Balica Diku i cilë në vjen prej Vitis, më tonë prej një fshatit i cilë është komune Vitis. Momentalisht Hoxha Bali është duke i vazhdu studimet në majstratur në Gjama Islamie në Medine në Arabinë Saudite. Shtu që për sonte Hoxha do të mbanë një dërës të përgjithshëm, një nasihat përgjithshëm që pa dyshim fillimisht do të përfitojmë ne që është avar dhe gjithë ju tjerë. Kështu që më stumim kohë dhe të jepim fjallën hoqës, Allah ishala e shpërblem. A'udh billahi sami al-alim në shëjtan rrajim, bismillah dhe rrahman rrahim, në alhamdulillahi ta'ala në ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu, wa na'udhu billahi ta'ala min shurur anfusina wa sejjati amalina, men jahdihi allahu fela mudilla lah, wa men yudlil fela hadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فلندريم تشوف شفتم بر الله عز وجل أتى فلندريم ذفتم بريتين دينم ذفاليا كركوين أتى شاء الله سبحانه وتعالى أوفزون روبنا دريت مقا كشت منتهم أتى Ata të që Allahu Azza wa Jal e hum ka rruga e drejt, nuk ka kush që mund të audhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka kush që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam është rob edhe i dërguar i ti i cili me plot merit meriton të pasohet. O ju të cilë keni besuar frigojën e Allahu Subhanahu wa Ta'ala me një frik të sinqer. Edhe më dërdisni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar. Thot për nga mbjeri sallallahu aleyhi wasallam me një hadith: Ajaban li emril mu'min, inna emrahu kullahu khairun, wa lejse dhalika illa lil mu'min. In asabethu sarra, shakara, fa hua khairun lah, wa in asabethu dharra, sabara, fa hua khairun lah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith po thot, është e çuditshme çështja e besimtarit. Ka ta sill se ato ajo është mirë për besimtarin. Qofse e godet atë ndonjë e mirë, falenderon Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe Allahu azza wa jalla e shpërbën për falënderimin e tij që ka bën ndaj Allahut azza wa jalla. Qofse e godet ndonjë e keqe, ai vën sabër, duran të kondi kënoqër me caktimin e Allahu subhanahu wa ta'ala, praf Allahu azza wa jalla ka më shpërbyen ata për atë durimin edhe sabrin e tij që ka bën. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala thot në librin e tij al-Wabil al-Sayyib,
se rruga e lumturis është e përqendru në thënë në tri gjana. Thëtë kur robin, i dha en'am Allahu alaihi shakar, kur Allahu subhanahu wa ta'ala robit ja qënë dhe i të mirë, aj e falendërën Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa i dha btulia sabër, në qofë se sëpërëdhën Allahu azza wa jalla ta, bën sabër. Wa i dha edhneba istagfar, në qofë se bën në gjëna, kërkon falje të Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto tri këndita apo shtylla të janë lumëturia e njerën këtë botë, edhe me të cilën do tjetë a i lumëtur ditën e kiametit. Nuk ka dyshim se të mirat e Allahu subhanahu wa ta'ala vinjona pas tjetërës. Të mirat e Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj robërëve ti janë shumëta. Qëtë Allahu azza wa jalla në Kur'an, wa in ta'uddu ni'met Allahi la tuhsuha. Edhe nëse të dëshironi ju me i numru të mirat që Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhon, nuk keni me pas mundësi me numru ato, qatë shumë ta janë. Atëhera për me konë njeri një farë mënyrë si falenderuz ndaj Allahu azza wa jalla, se na nuk mund me falendru ato qysh e meriton aj, është mirë edhe është e udhët që ajti plësoj tri shtylla tjera, që falenderimin e ti ndaj Allahut Azza wa Jalla ta qoj në vend me një farë mënyre. Ato janë el i'tirafu biha batina, që me njoft Allahun subhanahu wa ta'ala prej brëndësis tina, me njoft mirat Allahut Azza wa Jalla, me ndi ajnë në vetë vetën e tina, që këtoj të mira Allahut subhanahu wa ta'ala që ja ka dhonën me falenderu ato, se i vetë me aje cili është një që meriton falenderim. والتحدث بها ظاهرا كل الله سبحانه وتعالى يا أفرو بن ديت مير أتر وش مير مفولا من فرميرة مثميرة الله شيخ فرنزون أتا فأما بنعمة ربك فحدد مثميرة الله سبحانه وتعالى فل ذكر نومك وتصريفها في مرضات الله سبحانه وتعالى فكل الله سبحانه وتعالى فرنزون تمثميرة كذن تمير ففول متو. Atëherë është e udhët që te qatoj të mira me i shfrytzuan në rrugën të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqën. Me i shfrytzuan në rrugën të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqën. Për shembull, Allahu azza wa jalla ka dhënë shikimin, që nështë ta dikush e dëshiron më konën me pasu për na, mirë pa nuk e ka shikimin. Allahu subhanahu wa ta'ala të ka dhënë konën me itë, të ka dhënë durët, të ka dhënë të mira. Ti dush me falëndëru Allahu azza wa jalla për krejtë këto. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala kur ti ka dhonë, nuk ti ka dhonë ty me shkun se në qka e ndalën. Nuk ti ka dhonë ty shikimin tënë, me shiku ato e cilat Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ndalu. Allah i në kam su neve në Kur'an dhe të ka thonë, vë kulli lë mu'minin e jaguddu min abësarihim. Edhe tu ju besimtarve, le ti ulin shikimet e tyre. Mos me shkun atë e dhejnë e ku, me konë të tua ku Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ndalu. Që kjo është falenderimi i Allahu të azza wa jall, ndaj asaj që ti ka dhonë ty. Po shka? Me munuën me qatë i të mira që Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë neve, me kënoë që në Allahu subhanahu wa ta'ala me i kri pun që a i dhënë. Dërsa shtylla tjetër e lumëturisë tam së është edhe i dharbëturje sabër, qoftë Allahu subhanahu wa ta'ala robin e godet me diqka bën sabër, është i kënoë që me kaderën e Allahu Azza wa Jalla, thështë e ka arë prej Allahu të kjo dhënë durej. Për hirë të Allahot Azza wa Jalla, Allahi Azza wa Jalla ka me shpërbyjë ata. Sabri është habsu nëfsi anë të sekhuti bil mëkdur, wa habsu lisani anë shakwa, wa habsu lëgjawarihi anë lëmaqsia. Sabri dhe me thonë, me përmbajt vetën tënde nga hidrimi, në ato momente kur të godet diqka, që në shqitin por nështë anë kështë të knasë për tyje. Wa habsu lisani anë shakwa, edhe mos më kajtën para njerëzve për që ato shtatë ka godit tyje. Wa habsu lëgjawarihi anë lëmaqsia, e një ashtu, edhe më përmbajtën që gjimtyrë tua mos më shku nga të gjona që Allah subhanahu wa ta'ala i të ndalu. Qofë se njeri ka durim edhe i përmbaj sabrit me këto që cila që ka i përmenim, atëhera automatikisht që kjo sprova tina apo sabri, që kjo sprova ati që ka e ka godit shëndrohen të mira, do të thot automatikisht që kjo
mihna shëndrohet minha. Që kjo, që aje shështë të tjetë shëndrohet të mirë, të kallahu, subhanahu wa ta'ala. Andaj robi, gjithmonë duhet këtë kujdes edhe tjetë prej atyre, të cilët i përkujtojnë të mirat Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po të njëtën ko edhe i përkujtojnë veprat e vetat liga. Thotë Ibn al-Qayyim al-Jawziyja rahimahullahu ta'ala, hoxha jam, Shejhu al-Islam Ibn Taymiyyah, thotë shpesh thotë, al-arifu yasiru ila Allahi bejna mushahadati l-minna wa mutala'ati aibi n-nafsi wal-amali. Thot, aji i cili e njef Allahu subhanahu wa ta'ala haqqan të mënë që shdohet, është aji i cili e duke i pat mirat e Allahu subhanahu wa ta'ala që e ka dhuru atina, mi pot njëtën ko, aji e kontrolon edhe vetë vetën e vetë, gjinohet e tina që i ka bon edhe tërkon fërë, të ka Allahu subhanahu wa ta'ala për to. Këto cilën e tham dhe ritashtë, për nga meri sallallahu alaihi wa sallam e ka përmler me një hadith, Sina, hadith është i vërtet, bilevile për nga mirë a.s. këtë dua e ka qujtë si sejidu l'istighfar. Shme thonë si zotresh apo prijese e duave tjera që ka janë. Ato është mirë për, është bile për duave të mëngjesit edhe mbromjet që tuhet. Ka thonë për nga mirë sallallahu a.s. سيد الاستغفار أن يقول العبد اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك ما صنعت وأنا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت شدام تفات أزد اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت و الله تيك اليوسي يم نكا أزد تيتر شمريتان مواضرو پردشتيا بيغمبير صلى الله عليه وسلم مكتراس بنا لعمران نيفا se na kashi Allahu subhanahu wa dobsin që kem na kashi Allahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa ant, nuk ka kush që meriton më adhuru për dhe shteja. Khalek të ni, ti e kriju si jem që më kënë kriju e mu, wa ana abduk, po e tregon, edhe unë jam rob i joti, po e tregon dobsin që ka robi, kashi Allahu subhanahu wa ta'ala.